Nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin pa rrotlla që si zakonisht transmetohet çdo të martë ora 20:30 minuta dhe me ritransmetim çdo të ejte ora 12:00 përmes valve të radio televizionit të Kosovës. Ju e dini se në kohën e pas luftës shumë organizata dhe shumë individ kanë keq përdorur në mënyrë flagrante gjoja humanizmin e tyre rreth grumbullimit të mjeteve që zyrtarisht janë dedikuar ose për të varfër, ose për të smur, ose për destinacione të tjera. Fushata të tilla janë transmetuar përmes stacioneve të ndryshme televizive me spektakle, me pjesëmarrje të shumë këngëtarve. Rasti i fundit ka qenë rasti I Mitrovicës. Ta ndihmojmë Mitrovicën që edhe ky aksion është transmetuar përmes valve të radio televizionit të Kosovës, ku zyrtarisht janë dhënë 2.500.000 euro ndihmë shqiptarve të veriut të Mitrovicës. Mirë po, si pas një hulumtimi të gazetares Bukurie Barajliu e të publikuar në gazetën Koha Ditore, nga 2.500.000 euro sa ishin premtuar në këtë aksion, deri me tani në konto kanë arritur vetëm 300.000 euro. Çka ka ndodhur me parat e tjera? A është mundur që njerëzit përmes thirrjeve të tyre telefonike degradojnë dhe keqpërdorin valët e radio televizionit Kosovës ose mjeteve të tjera të publikut, vetëm sa për t'jav dëgju zërin dikush se gjoja filani ose filania dhan kaq e kaq. Mirë po, gazetaria jon, Fitore Ademi, ka hulumtuar një fenomen tjetër, ka gjetur një humanist me emrin Bejtush Zhugolli. Bejtush Zhugolli me parat e veta, buxhetit të ti familjar, jo me parat publike as post telekomit Kosovës, as kekut, as qeveris e taksapaguzve të Kosovës, por me parat e tia kanë ndërtuar 13 shtepi për invalid e luftes. Është apo nuk është kjo e vërtet, do të shifni në vazhdim rrëfimin e atyre që ju është gjendur në kohë krize Bejtush Zhugolli. Për gjitha këto, do të nisni në vazhdim storjen e përgatitur nga gazetaria jon, Fitore Ademi. Ne sonte për ju kemi përgatitur një emision humanitar. Është Bejtush Zhugolli, I cili ka ndërtuar 13 shtëpi për invalidët e luftës. Dhe ne kemi ftuar në intervistë sotri Bejtush Zhugolli, pronari I kompanisë Pejtan, I cili ka ndërtuar pra këto shtëpi. Zoti Zhugolli, mirë se erdhe. Faleminderit që pranove ftesën të vish në emision. Ju lutem, kënaqësia është imja. Kemi ndëgju që keni ndërtu shtëpi për invalidët e luftës. Si të lindi ideja, nga u frymëzove që ti ndërtosh këto 13 shtëpi? Për invalidët e luftës, kam ndihmu në Gjilan në invalidit luftës, ja kam quë blokat, ashtu mi kanë lypë atat në Gjilanët, ja kam quë vetëm blokat, kurse 13 shtëpi kam bo në për teritorit Kosovës, gjithkonë. Në cilat komuna I keni ndërtu shtëpit? Kemi bo, kom bo tri shtëpi, kom bo në komunën e Podujevës, dy kom bo në komunën e Prishtinës, një kom bo në Lipjan, një kom bo në Vushtre, një kom bo në Mitrovic, një kom bo në Komoran, një kom bo në Bajic Drenosit, një kom bo në Klin, një e kom ndërtu në Deçan, një fshat të Deçanit një invalid të luftës, edhe tash herën e fundit e ndërtuva një në Prizren. To shtëpi që i ke ndërtu me parat tua, po tjera? Këto shtëpi I kom ndërtu me parat buxhetit tim, kom unë mirëna me ndërtim, dhe në objektin ku jam ty e përfundue në lagën Pejtanë, aty kom shqit banesa, kom shqit edhe lokale, edhe kom ndërtu objektin edhe pej aty në shqitjeve që I kom bon Pejtan, e kom do një buxhet për invalidet e luftës dhe I kom ndërtu këto
këto shtëpi. Pse pikrisht invalidët e luftës? Po, nuk është vështirë me të lindë ideja kur diçka çmën në këtë jetë. Për mua janë të shajta dy gjona. Familja ime dhe shteti. Gjithë shka lejaj me më prek, po në familje edhe në shtetë ku dëmtojtë shteti, në këto nuk ka kompromise me mua. Dhe e kom marë pikrisht për mi obo shpinë invalidëve të luftës, se e kom pasi e në mitë një gjendje shumë të ronë, edhe kom dashtë me ju të reguë se une qmaj këtë ditë që e kemi sëdë, që e gëzojmë këtë liri, unë kom jetu edhe para lufte këtu në Prishtinë, dhe e di qëfar kusht e shtrona kemi jetu e. Gjda një unë që ka jetu e në Kosovë para lufte, prej viteve të 90, si të mos kur ju në hi masat edhe në shme të sërbis, e di nësa rëzikshme ka qenë jeta në Kosovë. Kur e ke ditë që u bom romje, pose ke ditë mëngjesi që është do të pritë, ose u bom mëngjesi se ke ditë që është do të pritë më romja. Dhe une ato ditë nuk i harroj kur, për atë arsye, unë di mi u gëzu kësaj dite që e kemi sadë, dhe di mi vlerësue, kjo ka qenë vetëm një investim i vogël, një shaj e respekti për këta njerëz cilët i kanë dhonë pjesë të trupit vetë për këtë ditë që na e gëzojmë sadë. A ke njoftë më herët përfituesit e ri të shtëpive? Jo, nuk i kom njoftë. Me të thonë drejten, jem shkuar në shoqatën e invalidëve të luftës te Faik Fazliu. Atër ka qenë Faik Fazliu kryetar i shoqatës invalidëve të luftës në Sadion. Edhe kemi bisedu me ta, këmë thonë ju ma jep një listën rastet ma të rona në Kosovë të invalidëve të luftës, du mi e ndërtu 11 shtëpi. Edhe ma kanë dhonë listën, vetëm për një kom pa ndëgjuë për një rast në vështëri që e kom bo, kom pa ndëgjuë se një grue të ku këtyje prej stogut, një grue një dëshmurit luftës, nuk ka jetu më atje, i ka marrë fëmin se të kjenë 7 vramë në uniformë, një stag, edhe si pas informatave që kam të 7-et jenë vërrus në barë. Edhe ajo më nësë këtyje. E asojnë e këmë bonë në shpinë. Qëfar ndjenje është kur e she që po ndihmon njerës në nevoj, pra njerës që me të vërtit e merituaj? Është ndjenë shumë e mirë kur ti e she si dikan për ndihmon që me të vërtit ka posë nevoj. Unë një kom bo shpinë edhe një anit, emni nuk kja ditash, në Kolovic, i cili plumin e ka në mushkni, në Gjermani kanë thonë nuk bo me ta hje plumin, se në rase ta hje kumë vdes. A i ka qenë me qera, ty ndihmu kush ka mujtë, ati i në ja kom bo atë shpi. E në komunën e Podujeve së më kipa met një i fshatit tim, që nuk e kom ditë, që ka ato kushte astrona, edhe orë më ka lejmru, masa në jetën ja kom bo, vitin e kaluëm ja kom bo, para vitit ri, ati ja kom bo që i kom njoftë. As një tjertë nuk i kom njoftë. Ja kom bo një anit në Deçan, a i në luftë ka qeni plagosën edhe kamen e ka të këputën në migju. Rast shumë i ronë. Cili rast është që të kaprik mësë shumë ti? Pa të në rastet me të ndrejten, një kanë shumë trona që ajmë shku edhe i këmë vizitua. Rastet ma trona që ajkom pa une ka qenë rasti i këtina të ndeqan, rasti i kësa i gruës që su këtyr ma një stak, po unë alë të vloj vetë me jetua që ja këmë bo shpinë, edhe rasti i këtina në Prizren, shumë rasti i ronë, unë e jëmë të mërru kërë këmë pa. Apo ka kërkesat vazhdushme që dojnë me ju ndihmu? Ka shumë kërkesa, ka shumë kërkesa, po nuk ka shansë me mëri, se une krejtë të shtëpi që ja këmë bo, asë nëherë për jasë kujtë nuk këmë lypë me ndihmua për me i bo këto shpinë. Tu i këmë marë për siper dhe i këmë ndërtu vetë, gjitha i këmë bo për i budgetit tim, pa ndihmen e asë kujtë. Mirë po, i këmë bo aty ku kanë po dhe shoqata invalidëve të luftës,
të arsyeshme si janë rastet më të rona. Edhe me të vërtet, nuk po thëmë si s'ka dhe tjere rastet të rona, po këto rastet jenë konë shumë prekse. Edhe une jem trishtua kur i kom pa. A mendoni se kjo kategori, pra invalidët e luftës, janë duke u trajtuar mirë nga ana e qeveritarve dhe nga ana e zyrtarve ta, pra? Nuk janë të lanën pas dore, se një drejtje ja u kom bëdhë shoqatës invalidëve të luftës. Se dikon si pas informatës që kam, janë, e kanë bënë umrin dikon 40.000 dhe 50.000 vetë që janë veteran edhe invalidë të luftës. Edhe buxheti i Kosovës nuk e bën 50.000 pensione të mëdha me dhomë. Unë jam për ata me i zgjidh rastet më të rëndë ku janë, që janë me të vërtetë invalid, edhe mi u dhon kanë një pension shumë të madh për shtetit që ata me jetue pa mëshiren e dikujt kush po don me ndihmua. Po me kom trajtuam pe drejt për drejt pe shtetit, se ata nuk meritojnë që ne kush doj me ndihmua me prit ndihmen timen apo dikuj tjetër. Se ata e kanë dhonë kontributin e vetë, e kanë dhonë shëndetin e vetë, dhe mu për këtë ditë që ne e gëzojme, ata vuajnë sadë. Kështu si ata meritojnë shumë, po me këtë numër që e kanë rritë, se në këtë në Kosovë jemi kanë e dimë sa ka pasë ushtarë, e dimë sa ka pasë në lëvizje, edhe para lufte, tash me rritat shumë numrin, nuk po thëmë tash që s'ka dhe mirë, po ata që janë që mujnë me punua, ata nuk duhet as me pranu me marë një ndim për shtetit. Se s'kem na budget as të madhë, se budgeti jo nështë krejt dikon me ndim që a jepë dhe fundi monetarë, sa jam i informuëm, më rrinë dikon 1.000.000.000. Me 1.000.000.000 është këtë se na kemi shumë vene ku dohet me investua, si janë shumë urgjente për me investua. Unë për mendimin tem është ma urgjent. Mbi gjitha prioritetet dohet me i dhonë shëndetsisë. Njerës të janë të vdek shkaku se s'ju afrojnë ndihmë mjekësore. Nuk jo afrojnë ndihmen që dohet, nuk i trajtojnë asë mjekët, jenë boni një klapë mjekëve, cilë të këshyrin veç përfitimet e veta personale, edhe pacientin nuk e shohin si pacient, po e shohin si klient, e këshyrin a ka para s'ka, ato lelet prit, në rena 7 vjen me muaj ton një operacion mu bo, edhe është në gjendet mjerueshme. Une mendoj se në shëndetësi, për shëndetësi duhet mi formu një, mi bo një taks, si në kire, si në biznes, si në prurën, si në gjithë shka, edhe me konë ajo toks e dediku me drejt për shëndetësi edhe me ngrit nivel në shëndetësi se për muë sa për shah në për spitale, është gjendje alarmante për shëndetin e poplit të tonë. E për mendim temin, mas pare duhet me mbrojt shëndetin e poplit, pas taj këto tjerat që atë mujme me mëri. Kjo kishë me qenë investimi, për mendim timin, investimi ma urgent që duhet me bon është të shëndetësia. A saj për këtë invalidve të luftës, une nuk mendoj se jënë metë krejta unë është, se i kanë dhe pensione një numër, dikon pej 300-400 euro më duket, nuk jënë të njaftueshme, po nuk ka ma shumë. E kemi burimi nga Prizreni, i cili merë 300 euro në muaj, por që 80% për tyre i shpenzojnë në barna. Këto dhe ishta me dollën e. Këta që janë që duhet barna, këto duhet mi odhon Ministria Shëndetësisë me recept, pa pagesa, ta duhet mi osiguru kësoj kategorijet njerëzë. Kurse ato 300 apo 400 euro pension që a i kanë, ato duhet me i pas vetëm për shpenzime, për ushqim. Me ato sa mujnë me i dollën këtë. Kurse për barë në ato unë mendaj se dohet Ministria Shëndetësisë me ndërhyje dhe ato me i pasë pa pagesë. Jo vetëm invalidëve të luftës, po në radhë të parë janë invalidë dhe veteranë të luftës, që dohet me jo bo të mundshme me i pasë falës. Kurse radhë e dytë, normal shtrisë e varfën e populatës, dohet me i pasë një
një trajtë mjekësor që janë ma spoktu ma lirë. Ju si biznismen, që ka mendoni? Pse ekziston kjo varfri ekstreme? Si duhet të i kaluar kjo problem? Unë e mendoj mas pari, pike parë që duhet për mu regulua kjo, duhet mjë dhonë hapsin biznisit, firmave vendore, atë punë që a munën me bo firmat vendore, duhet me i dhonë prioritet firmave vendore. Edhe ma shtrejt në rrasë e jep punën shteti në firmes vendore, është shumë ma mirë se ajtë që ato pare ka me i hargju prapë këtu në Kosovë. Qajë pare ka me qenë në qarkullim prapë këtu. Qajë pare prapë ka me mledhë të vëshëja për ta. Punëtorët kanë me i pagu kontributet e veta. Dhe qajë pare prapë ka me hinë shtetë, prapë ka me ardhë për ne biznismenve me punu me ta. A në rrasë se punët shkojmë ka hajo me u dhonë ma shumë firmave të fuqishme të huaja, ata kanë me i kryu punët këtu, mirë po fitimin ata e largojnë për shtetit. Dhe automatikisht se del valuta për shtetit, shteti varfnohet. Se s'ki në qarkullim të valutë dhe automatikisht shteti është një dëmtuar. E kështu se unë mendaj se do të me dhonë hapsin biznesit me punu ma shumë, do të me dhonë hapsin prodhimit me olecua punën e taksave aty ku bëhet, ku ka mundësi, me së vërës jam eksperti aty në ku me qitë, ku mësë me qitë, mirë po, janë ekspertë cilë të mujnë me i vlerësuet, qka me i liru, me au thjeshtu procedurat, që pritëm, për shambullone, për një lejë ndërtimit, këm pritë 9 vite. Vlau e më pritë që 7 vite për një lejë edhe halasja kanë dhonë, jëtë do të nënshkrimi këjshive, jëtë do të kjo, jëtë do të kjo. Pengesa të panevajshme, ku neve ato pengesa në dëmtojnë shumë. Unë e marë në shembol, në rrasë e muë, ma bojnë të mundëshme me punu mas 5 viteve, një punë që sëtë muj me bo, edhe muj me e marë atë fitim të asoj pune, e me zënua biznesin tem, me punësua punëtorë tjërë, është një dëmë shumë i madhë për 5 vite si muë më dëmë tanë edhe nështë edhe mësën të falimentimi. Shto se nuk jemi vetë me jona se jemi të pak nosën me procedurat e te izgjatura të pak kuptim ta, po janë në përgjithsi biznesment, cilët edhe nuk i kuptaj, por nuk shohen me ngritë zonën kundër këtyne procedurave, se munen me i thjeshtua. Me dalë edhe me i lypë, se kur kush nuk besaj që kish me konë kunder, me i pru dhe me i thjeshtu dhe procedura. Zoti Zhugolli, unë kisha dashur që në këto momente të ndërpresim bisedën tonë për të parë kronikën të cilën e kemi përgatitur në teren, ku kemi shkuar dhe kemi filmuar shtëpit e ndërtuara dhe pronarët e ri të shtëpive. Lufta e fundit në Kosovë shkaktoi dëmë të mëdha. Mori shumë jetë njerëzish, lanëna e fëmi pa përkujdesje dhe invalid të përjetëshëm. Burim Shala ish ushtari UÇK-s, po në këtë luft la këmbën duke mbetur kështu invalid i përhershëm. Unë kam qenë pjesëtari ushtrisë lejmëtare të Kosovës qysh pej vitit 98, pregusin jëmë 9 herë në preshtim të kamës. Kam marrë pjesë në disa aksionit cilat mund nuk duket qështje e mirë edhe nuk duket një punë e mirë me përmenë që bëllau një më kolla këmë bon këto ose diska se të e funi këmë nuk më bon për obligim të amin. Ndërtjerët janë edhe Aslan Elezi e Nustret Zhushi të cilët pësuan kesh në këtë luftë. Lufta më kalonë pasoja shumë, por janë një mujë e di vetën se s'ko mujtë, si ko jaftë asë me folë, asë vishë me nejtë, së kërë i të rënditë në krejtë detaljën këmë. Këmë marë në veti, paka shumë, këmë marë taj në veti, hajë që është, i plagosë një këmë. Kanë di mujë shumë dhe në thëmë për tërheshë, ato këmë vujtë. Edhe sëtë kam dhe fa shtrese kështë, ka një fa shtrese.
Dhe ishë me thonë, shpesh e a bile dhe gjungi se gjungë se në bajti që ishë se kam një farë vetë, hinë një farë kujtijës se kështu ishë me thonë. Unë jam invalid i ushtrisë shlimtare të Kosovës me pension jetë. Përveç kësaj, ata u ndeshën e luftuan edhe me varfëri të skajshme në liri. Kemi jetu shtë ka kemi mujt një qëraja. Burën e kam shumë smutë. Mi kanë thonë për një operacion, së punë e bëhe që thonë. Tash mi kanë thonë prapë me shku në spital. Moshtri, asa të s'ka kushtë. Me që truë këse e ko, me 4 thminë së për përthekohet. Komuna dhe sa për maru shpia, komuna sa për me hangër me pi, shkepi ka pak ndihma. Ku keni jetu maherët? Maherët kemi jetu që t'jeni manalt, manalt. Qëfar kushtë? Kushtë të shtje, o dojnë. Sa dhome e keni pasat? E kena pas një dhome i koridore në banjë. Qa keni punu në atë? A keni punu në ajsanë? Jo, s'kena punu. Miro nërmen për njëve. Bile se do mësë për shtashtë shëqaltës të invalidve, që me honë kam qyrë me honë shpirtin për që tokë. E sa asë nuk interesohen për rrugë, asë për rrimë, asë për kursan heqë. Për kursan. Desë që to, kur bje bua, shri, të desëm që to përsa mujnë me dalë. Ti saj rrugë i erdhe vete, po edhe vete shë rrugë. Po një shri që tash me ratë i së mundësh me dalë. Me dy portë më, thotë me dalë për i qitojt. Une me 6 antarë të familjes jetë me 300 njëra, penzion, diku 180 paguj barna, pjesën tjetër për gjana ushqimore dhe shpenzime familjare, se tanë tjertë, ndihma tjera në preashtim, ose përkrahje tjetër në preashtim shëshnisë dhe njerës që kuptoj realitetin, nuk ka dhe nuk presë për momentin, po me gjitha ta une, edhe pse nuk ka, edhe pse nuk presë, unë apet, se apet jam krenorë se sët qatë okupatorët cilën e këna pas nuk e kemi, kemi një liri në ashtatë përgjysë mume, po sa do pak mune me thonë dhe e pleot. Kushtet e dopta e këna pas, në gosht, në dhumë, në banjë, në koridor edhe djallë s'ka pas. Asë s'ka me dujt, asë s'ka me mësu, asë se shumë në gësht. Koha e zezë e manipulimeve vazhdonë. Shumë figura politike e publike premtojnë se do të ndihmojnë këto kategori dhe të tjera në nevoj, por që këto premtime nuk i realizojnë. Ka pas shumë donatorë që kanë thonë që e bojmë ato, bojmë këto, bojmë ato, po kur ka orë përfundimi edhe kur u duht, kur u ka moment i duhun, asë një nuk u parasitja dhe asë një nuk u po kërkun. Ka qenë një realiteti cili emisioni humanitar ofer e ka marrë përgjësin për ndërtim, për mobilim, për gjitha dhe nuk e ka realizu absolut asë një gjanë. Këto janë ka realitetet. Ka pas njerës që të kanë thonë që në aburimi dhe të jabojnë a protezën që le ka kushtu dikun 8.000 euro. Tash nuk e diju në janë morra të pore, a qau bo te ka qysh, po u kohë realiteti që aja, edhe bon që 2 vjetë që unë jam apet pa protezë. Mirë po, për këta qytetarë, ka njerës të cilët jo me parate qeverise për të kësë, por me parate veta kontribojnë që kjo kategori të ketë një mirëqenje më të mirë. Është biznismeni Bejtush Zhugolli, pronari kompanisë Bejton në Prishtinë, i cili për invalidët e luftës ka ndërtuar 13 shtëpi. Se kom hirën e shpitare, këtë i kam 4 fëmijë, shoqen, kryte kam më qetë, gjumën e bëjmë rahat. Se kam vezvejë për shënë se vja dikur është ashtë mi qatë fëmijën jashtë, ja dishka, i falenderej shumë ata se ka kontribu për familje të temë. Komunës një pyvjtjet të mi e kësha pas që e mi avon, a pjë bjen me në pak për ta. Se sa pra komune, kur që të se shumët. Vetëm për i qëti dënatojt si Bejtush Zhugollit, se se kina njohë, se kina ditë kur shumë halos të njohëm. Kjo
I ka dy dhoma, banjen, koridoren dhe kuzhinën. Shpinë e kemë fillu me ndërtu me 12 nëntor 2011. Kjo është, këtë shtëpje ka ndërtu e Bejtush Zhugolli. Po ju thonë, si po ndihni tash shpinë e re? Tash po ndihim shumë më mirë. Arsyeja më kryesore ka qenë cilën me shumë shokë mi edhe vetë këmë bon kërkes për ndamje trullit, këmë bon për mi dyte kërkesa, po si shka që kërësore, i ndamje trullit ka qenë Bejtushi. Jo që ka bon intervenc dikun ose ka bon një njofci dikun ose ka bon një vej për diska e vetë mja ka qenë e tina cili u shprej si denatorë, mes televizionit rrotullës edhe ka pa disa intervistat mija dhe ka shprehur netin për ndërtimin e shtëpisë. Do me thonë, ka pasat njerës tje që jo na e bojmë, i ndihmojmë me teknikë bardhë, jo na e ndihmojmë me rrymë, jo na e ndihmojmë me këta dhe kur ka orë përfundimi, janë konë krejtë këtë mjetë e materiale janë konë mes Bejtushit. Edhe do me thonë, krejtë ato që e kam përptu të rrymës, të banjes, nuk i realizunat, apo i realizoj Bejtushi, pa e premtu hec. Bejtushi e premtej një shpi, dhe më thonë, pa e bo me në banjën, në më dhe tash, po, kërë e përfundimi i pruni atë mjetë edhe, u përfundu. Po, realiteti është se, pakten kodi kur që e kuptoj, që një pjestari duke që se ka pi pushkën për diqka dhe jala krahin dikush. E falenderoj shumë edhe Bejtush Zhugolli, i qëli ka mor iniciativë. Për më në ndihmuën disa familje të invalidet luftës, kështu se më kanë shti dhe në thonë atë rranë edhe mu, edhe sëtë jam e familje këtë. E falenderoj Bejtush Zhugolli, për shpinë se me kanë marru, se më kohë shumë keqë. Në për shpia të uja, në thëmi shumë. Falenderoj Bejtushin shumë me familje. Mos me konë me në marru Bejtushin ashtë edhe një kodë gjatë s'ke shumë ujtë me marru shpi, se kushtet e dopta s'kena mujtë vetë. Një falenderimi veçanë për Bejtushin cilë nuk, unë nuk di nuk më jashtë ta përshu i qyshë. Qështë të falenderoj, po, shpresoj që në tardhën, ose zoti, ose një pjesë e familjes tem, ja këthen me të mija. Kryetari i Kuvendit Komunal të Klinës, Eli Pjanit, si dhe drejtoresha për punë e mirëqenje sociale në komunën e Prizrenit, e kam përshëndetur Bejtush Zhugollin për kontributin e ti në komunat përkatëse. Bejtush Zhugollin kom dhe gju fillimisht për mes medjave dhe kom qenë njëftuar për kontributin e ti humanitar që ka bo dhe aje që më ka bo mjaftë për shtypje është se ka ndihmu vërtet një kategori shumë të ndihshme dhe shumë të rëndësishme të shoqërisë shqiptare, ata të familjeve dëshmorëve, invalidët e luftës, veteranët e luftës, të cilët vërtet kanë pasë nevojë që t'ju zgjidhet çështja e banimit. Kemi kontaktu me të dhe me dashamirësi ka pritë që t'a bëjnë një investim edhe në komunën e Klinës, për arsye se ai ishte interesuar që jo vetëm investimin vetëm në një lokalitet, por mundësisht sa më pasi përfshirë të vend banimeve të ndryshme. Dhe duke po pamundësinë e institucioneve tash edhe qeveritare, po dhe komunale për arsye se komunat e vogla kanë vetëm problemet e mdo, se mundësit i kanë shumë të vogla, i bëm kërkesin që të ndihmohet një familje që vërtet ishte mjaft me nevoj, se që është invalidi i ushtrisë në të Kosovës, Aslan Elezi. Kryetarët, ju keni dëgju me sigurit për Bejtush Zhugollin që i ka marru 12 shpia për invalid të luftës. Kujt i ka marru në komunën e ju shpia? Po, kam dëgju për këtë iniciativë dhe veprimin e këti biznesmeni që do është i mirëse ardhëm. Normal,
dhe Lipjan na ka ndihmu. Se ka ndërtu një shtëpi për një invalid luftës, cilën tash së fundi është punësu në aeroport si taksi, ku punon si taksist, po e ka bërë zgjidhjen e kulmit biku. Ka ndërtu shtëpinë një tre, me qanë bolej, I cilë është invalid I luftës, sepse ne s'kemi mujtë me I bërë zgjidhje si komunë. Ne kemi bërë zgjidhje për shtatë invalid luftës, ndërtimin që kemi pasë për familje dëshmorëve dhe kategoritë tjera të luftës, por nuk kemi arritë me bërë zgjidhje për gjithë invalid. Kjo zgjidhje do të është e mirë se orën edhe për komunën, edhe për shoqatën e invalidëve, edhe për gjithë bashkëtutarë, sepse kanë pritë mjaftë mirë këtë investim të këtij biznesmeni, si dhe duhet falendëru me gjithë zemër, jo vetëm si kryetar komune, po si bashkëtutari me qonët, edhe si njeri, si qytetar, që po ka dikush nga biznesi që po e respekton vlerën e luftës. Ne jemi të informuar edhe për ndërtimin e shtëpisë së tij, sepse gjatë kërkesës, kur burim shala është adresu në drejtorin ton, e ka cekë se do të ketë donacion për ndërtimin e shtëpisë. Ne kemi mbështetë dhe falenderojmë, do të thotë, pronarin e kompanisë Bejtush Zhugollin për ndërtimin dhe ndihmën e këtij invalidit të luftës. Burim Shala nuk është është person I cili nuk ka është person I cili nuk mund të punoj se ka shkallën e invaliditetit mbi 80%, prandaj ky ka pas nevojë të mbështetet edhe nga kuvendi komunal, edhe nga donatorët e tjerë dhe ato gjithçka ka kërkuaj ne jemi mundu që ta mbështesim. Nevoja për ndihmë vazhdon të mbetet e madhe. Drejtori I shafarie Bytyqi tregon prapa kamerave që ka raste të cilat kalojnë dhe në ekstremitet. E ka krejt kokën me shtrafa, I ka kryt tri luftat, nuk ka fmi, jeton me kushte shumë të randa, ka një vla me aftësit kufizun, do thot ky matë pension I manë gjithë familjen që e merë që të shkallë e invaliditetit edhe nuk është përsa që mund me punu. I ka kushtet shumë të randa. Po kthehemi sërish në studio për të vazhduar bisedën tonë. Ne gjithashtu kemi dëgjuar se keni nda dhe bursa studentore. Sa bursa studentore keni nda për këta student? Kanë fitua 10 student, një vetë të plot vitin e kaluar mi o këndon, për se cilin student kanë qenë ka 50 euro në muajt. Edhe ato I këm lypë prej unionit studentve, asë një student nuk e nja, cilë t'jim konë, I kom thonë me I hapë logarit, I kanë pas të hapë në gjithë ata që kanë përfitue, I kanë pas të hapë në logaritën në LB, dhe në vitë, kur I kom qitë rrugat e punëtorëve të mi, gjithë të parën, një kom qitë edhe aty, ka 50 euro. Si të lindë ideja për student? Po, kom qenë edhe vetë student, e di që au konë me të ndihmu dikush, diska dhe kom dashtë me thjesht një shumë simbolike, se 50 euro është një shumë simbolike që I kom ndihmu, mirë po sa do pak, është një ndihim. Edhe për atë arsye I kom ndihmu. I specializuar në ginekologji dhe I doktoruar në onkologji, me përvojnë mbi 27 vjeçarën në qendrat më të njohura universitare të Gjermanisë. Doktor Imer Hajdari, në klinikat e ti në München të Gjermanisë dhe Bern të Zvicrës, ofron këto shërbime. Diagnostifikimin prenatal të hershëm të fëmijeve 4-day life intrauterin me të metafizike, psishike, lindje normale dhe me operacion, mjekimin e sterilitetit të femrat, të gjitha operacionet e kancerit, gjirit dhe kozmetike, mjekimin dhe diagnostifikimin e të gjitha sëmundjeve kanceroze. Vizitojeni Doktor Imer Hajdari në München të Gjermanisë dhe Bern të Zvicrës. Unë kisha dashur që sërish të ndërpresim bisedon tonë për të shikuar dhe kronikën tjetër të cilën e kemi përgatitur pikrisht në fshatin tuaj, në fshatin Sfeqën të komunës së Podujevës, ku atje kemi dhuruar një kabinet të informatikës dhe kemi filmuar profesorin e juaj, cili ishte mësimdhënësi juaj pikrisht në kohën kur ju ishit student në atë shkollë. Edhe studentët janë pikë e dobët e Zhugollit.
ka qenë veti till dhe i njeh nevojat e peripecit e tyre. Kështu, a i ndanë 10 bursa një vjeçare për 10 student. Jëm Alban Balej, nga fshati Strelciult, komuna dhe qenë. Jëm kam qenë bursës në vitin e dytë të epon nga Bejtush Zhugolli. Dhe më thonë, aje është një njërë shumë i mirë, ka shprej interesim për një grupë studentëve në të cilët e kemë marë bursën, në ka marë indeksat, në ka këshurë në bazë njotave, ka shprej respekt dhe interesim për një që në epë një epë me tutje, dhe faleminderit për zemërsisht nga zemra. Shpresoj dhe besoj se një do tjetë një ndjeshëm bëllëtyrë në një grupën e studentëve. Dhe një kabinet i plot i informatikës ju dhurua shkollës fillore Alia Jeti në sfeqël të Podujevës. Po, si që unë në fillim kisha me ju falendërue ju si RTK edhe si emisioni Rrotlla, që jeni kujtue me ardhë e me pyetë e me bo një emision për Bejtush Zhugollin. Prandaj, edhe njëherë ju falendërue që keni gjithë kohë e një ardhë, për Bejtushin me folë do të shumë kohë, me i përmanë gjitha ato të mirat e ti. Po, besoj që ai nuk i bën ato me i përmanë. Ai është e ka shpirtin human. Është humanist. Po them, unë kam dëgjuar që shumë shpia prej jugut, prej zren, e deri në verin, po dijev, edhe prej lindjes, e deri në përëndem, nuk ka, besoj, nuk ka skut, dikun që s'kam dihmuar Bejtushi. Nuk e di unë kret, ato që ka kamarua e shpia që kanë ndihmua. Po unë e di që këtu në sfeqën, në katon të vetë, kanë ndihmua, edhe pse si jeton katon. Po rojt i konë katon, edhe nuk i tërhesh do të krejt. Na këtu në shkollë, dikon në 2007 në kemi hi në këtë shkollë dhe kemi bo përërimin e saj. Në 2008 në Bejtushi, ardhë këtu në zyre, unë kisha ardhë që me na vizitua, po me gjitha taj, thot, drejtër, a keni nëjë projekt për shkollë, që ka ju keni nevoj, o, thash, na kemi nevoj shumë. Shumë kemi nevoj. Po, prioritet e kemi, se kemi asë një kompjuter. I flasim dzonësit për kompjuterin, e zdin që është kompjuteri. Po, tha, une, ju ndihmoj, tha, me bu një kabinet të kompjutera, për besisht një sejarit shumë i mirë për muë, si drejtër në atë kohë që kam qenë, po edhe krenohesha se e kisha pas në zanë stemin, e sot a i është në gjendje me ndihmu shkollën, me a këthyje pak sa do një tro, gjithat kujdes që e ka pas të edhe diturin që e ka marë shkollë, për një herë mi ofrojnë 20 kompjuter, bile, atër ka qenë teknologjia e fundit e kompjuterve, kret plazma kanë qenë, 20 kompjuter, e bom kabinetin shkolla e mes me ollët në komunën e Podujevës, e para ka pas kabinet informatikës. Prandaj, edhe ato për 2 ditë, u ardhë, më ka premtuar, mas 2 dite, kompjuterët kanë qenë vendosën këtu, bile, edhe e lidhën me internet. Edhe internetin për një vit ne ka paguar Bejtushi. Po, a i se ka bëtë mojë dhe kurat punë. Sa i nuk e ka bëtë ato për mja për menë. Po me gjithate, Bejtushi për posë asaj këtu kështë shkollë e ka ndihmu edhe në vitin 2010, kërë kishtë 75 vjetorin shkolla, aj e ka sponsorue programin e ditës shkollës, bilin program ka qenë ansambli këmëtar shota, që aj vetë e ka sponsorue. Sponsorimin krejt ato mjete i ka bu Bejtushi edhe qak nuk mujtë me ditë asaj ka kushtue. O drejtar, vesh le të kryhet mirë, e meriton kjo shkollë, se unë kam mësu në to, e meriton Alia Jeti, e meriton fshati im, prandaj edhe projekte tjera nëse tash bën shkolla, Bejtushi është në gjendje më i përgjegjshëm. Ato vetë më ka thonë, vesh bëni projektet, çka mujmë, ai nuk thot kur, dhe si të vesh në prejme do t'ju ndihmoj, po çka mujmë, do t'ju ndihmojmë. Çka mujmë, ai mundet shumë. Unë nuk e di ku po gjonë atë shpirt, po sigurisht ato ka të lindon, edhe tash, si kur njëri që dhuron gjak një herë, dy herë, ta një aje bën shprehi e dhuron gjithë. Edhe Bejtushi një herë, dy herë, tri herë, tash asaj vetë si din, sa investime i ka bu për njerës nevojtar, edhe për shkollën, edhe për gjithë.
E kam pas në zonë shpik klasë 5, dheri në klasën e 8. Atëherë ka qenë kënë sistem e shkollimit. Edukatën e ka në familje. Në shkollë nuk është vetëm ajo në shkollë merë arsimim. Edukimin edhe arsimim, po mbi gjitha është edukata familjare. Edhe prindi ti ka qenë humanist. Edhe ka qenë bom mirë, se i bom mirë. Këto në shatin e ti. Prandaj, edukatën e ka të familjes. Nuk e ka të sëd. Nuk e imponon kërkush ati asëd. Po, kësh kanë me të lindun. Ka qenë zansë shambullor, ka qenë zansë i urt, i sjeltëshëm, i shëshnushëm e të gjithë tjertë. Po, ka qenë i dalluam ka qenë, sidomos, në lagjën e vetë aty ku janë, se është një lagjë e bukur e mirë atje Zhugolli, familje Zhugolli, po kjo është i dalluam edhe kjo, edhe vllaznia ti. Se edhe vllaznit e ti, Mehdiue, Ilmiue, të gjithë, ata janë, se janë bashkë, punojnë bashkë, edhe dhurojnë bashkë. Po mbi të gjithë është i dalluam edhe prinë, Bejtushi. Prandaj, ai edhe si nxanës ka qenë solid. Shkojmë në kabinet atje, i shohim ato. Knej. Poshtë është. Qëllë kabinetin? Punimet e nxënësve janë këto. Ata i punojnë herë në basherë, i ndrojnë. Shumë kreativ. Po, i ndrojnë. Pra, me gjithse lokali është pak i vogël, po e kemi afru kështë pak, mangos të kemi bu këto. Nxënësit e mësojnë pjesën teorike në klasë, me njëherë me arsimtarën teknologjisë, vinë edhe e zbatojnë praktika ato që a lexojnë. Pra, nxënësit tonë nuk kanë nevojë me shku në kurse të kompjuterve, se kursin e kanë veç këto gjithëherë, pej klasës 3 e deri në klasën e 9, mund i përdorin, edhe është interneti i lidhën, edhe të gjitha pajisjet janë të lidhën e këtu. Kush i mund bëjnë në kompjuterat, kur të prishën? E, kur të prishën, dy herë kemi pasë rast, unë e kom njëftu Bejtushin, edhe aje ka bo zgjidhjen me një herë, me një herë ka bo zgjidhjen, aje ka thirë ata të servisit, ata e kanë kryo punën, po nuk kanë dodhë tash mo ma vonë, se në zonë se të veç janë vedisua, po punojnë, po edhe janë aftësua për punë me kompjuter. Sa në të knoqën në zonë se tash? Në zonë se të janë shumë të knoqën edhe me në gjithë kanë pritë, kur është ha këj kompjuter, se i kemi hjek në zonë se të pejdo kafeve, internet kafe, kanë qenë rrëthë qarkë shkollës, por natyresht ato kanë qenë me pagesë. Tash i kemi bo kompjuterat tonë, ata mo nuk kanë nevojë me shku në internet kafe. Ata këtu vinë, ata këtu punojnë edhe jashtë orarit mësimor. Gjatë pas ditës pushimi, kur është i kanë zonës këtu, ata vinë e shfrytëzojnë kompjuterin, edhe në internetin, edhe gjitha, ushtrohen. Kjo është e tyne, kjo është e fëmijëve, nuk është asë drejtorit, asë nuk është arsimtarëve, po e fëmijëve. E, këtë punë jo ka mundësu Bejtushi. Prandaj, edhe në zonës të falenderojnë, se e dinë kështë donatori këtyne kompjuterve. E dinë ata mirë, se nuk i ka ble shkolla, nuk i ka ble asë drejtoria komunale, asë nuk i ka ble Ministri Arsimit, po vetë donacioni Bejtush Zhugolli. Faleminderit. Shumë faleminderit që keni qenë. Gëzofshi. Faleminderit. Ne pam kronikën e përgatitur ku ju keni dhuruar kompjuterët në shkollën e fshatit tuaj të lindjes. Po. Po, un ve prej atij fshati. Fshati Sfeçel. Aty i kam krye 8 vite shkollën fillore. Atë shkollë kam ndihmuar edhe para lufte. I këmë qua për shpenzime, kur ish prej viteve të 90-a, kur me të në mshiren e bashkë, kusht mund me ndihmua. E këmë ndihmua edhe pas lufte. Kabinetin e informatikës,
Prej 20 kompjuterve ja u kom quhe, e kom logarit si kur vesh një nxans të mërin dhe të përfitan për atyne kompjuterve, mu më pagu të investim si kom quhe. Si kur vetëm një, se jo si ka mundësi me dollë, se shkolla e Sfesles edhe nish Jugoslavin ka qenë në komunën e Podijevës për shkollave më të forta, me kriterium më të forta. Kriterit I kanë pas të forta, ka qitë në zonësa shumë të mirë. Personeli arsimtarve ka qenë shumë I mirë, shumë I ngritun. Edhe unë nuk muj me harruat shkollë ku këmë krye shkollën fillore, ku I këmë kaluat ditë më të mirë atë fëmirisë. Atje. Do të thotë që ju doni që t'ja këtë një shkollë sa do pak për diturin që keni fituar atje. Po, atë e këmë mësua alfabetin, atë I kom kalu thash edhe herë ditë fëmiris, atë I kom kalu mirë, keq, ish kemi kalu, po jen, u ka një jetë e mirë me bashkëshatarat dhe jo veç ato, po çka do që t'ju duhet, sa t'kam unë mundësi, aty ne do t'ju dinoj. Si unë djeve, kur të gjove gjitha të lavdata të profesorit për ty? Po normal zemi hesh mirë, kur dikush t'a vlerësan punën, e aqë ma shumë ata kemi pas edhe arsimtar, kemi kaluar shumë mirë ato ditë. Tash me dërëtetën jema vetën mirë më sjallë dhe ti. Pse pikrisht ke zgjedhur shkollën e Sfeqles? Ja, e kom vlerësua se ka nevoj, edhe nuk ka nevoj vetëm ajo shkollë, po ka nevoj gjitha shkollat në për Kosovë, ku do që janë. Kështu se unë kam kujtime shumë të mira në atë shkollë ku edhe jëmë rritë, edhe kam kujtime shumë të mira edhe me bashkëfshatarë, ku me komplet sa ku mjetu atje, asë një herë nuk kom pas asë matë vëgle nga të resë me bashkëfshatarët e mi, edhe si fëmi kur jëmë konë. Kemi kaluar shumë mirë me ta, dhe me thonë drejten burna me ta, se me të vërtet I kam bashkëfshatarët shumë njerëz të kulturuëm, janë pa dallim, nuk kemi pas në fshat në I familje cilët jenë konë familje problematike, cilët kisha me I dalu me thonë e kjo familje ka qenë problematike. Gjithë janë njerëz punëtor, njerëz të mirë, njerëz se I këqyrin punë të veta dhe nuk miren me punë tjera. Zoti Zhugolli, ne sigurisht që morëm disa mesaje nga ana juaj për gjatë intervjisë të sonë. Unë kisha dashur që sërish të dëgjoj mesajin tuaj të fundit për fundin e emisionit tonë. Unë ju kisha bo thirrje biznesmenve që të ndihmojnë shtresën e varfën, sa ma shumë. Kisha bo thirrje edhe institucioneve që të najthjeshtojnë procedurat sa ka mundësi ma shumë ku ka hapsinë. Mos me na I lanë të izgjatur a këto procedura. Na e pëtë mundësia të punojmë, të forcojmë vetën, të forcojmë shtetin. Se vetëm duke e forcu vetën, e forcojmë edhe shtetin. Me njerëz që është rast social, shtetja të do të me majtë, nuk është ka mërë piti. Kështu që kjo kishë me qenë mesazhi fundit. Zoti Zhugolli, të falendroj dhe një herë që pranove të vish në intervjist. Falem dhe rrëtë për lume. Shëndetje. Kjo ishte e tëra të ndëruar të lishikus që kishim përgaditur sante këtë emision dedikuar një humanisti me emrin Bejtush Zhugolli, duke shpresuar që edhe biznismen të tjerë do të ndjekin rrugën e ti. Falënderit shqiptar kudo që jeni dhe që na ndiqni përmes valve të radio-televizionit Kosovës, sidomos falënderit në mënyrë të veçantë juve mergimtarve që na ndiqni gjithmonë në valët e televizionit Kosovës. Natën e mirë.